6 institucione në Shkodër, mes tyre Hipoteka, Luizni dhe Spitali, janë shkundur nga Task Force Antikorrupsion, e cila ka zhvilluar kontrolle dhe inspektime në institucione që ofrojnë shërbime ndaj publikut, sipas një skeme të ndërtuar mbi bazën e denoncimeve të bëra nga qytetarët në platformën e bashkëqeverisjes Shqipëria që duan.pikal. Rezultatet e aksionit në dy javë ka bërë të ditura vetë ministra e drejtësisë Tilda Gjonaj, sipas së cilës vetëm në dy javët e para të muajit shtator janë ndërmarrë 21 masa disiplinore, prej të cilave 9 largime nga puna. Vetëm në dy javët e para të muajit shtator, Task Force Antikorrupsion e ka përshëndruar veprimtarinë e saj me inspektime të detajuara në disa institucione të rrethit Shkodër. Konkretisht, në ZRPP në Shkodër, Aluiznin drejtorin rajonale të këti qyteti, Spitalin rajonal Shkodër, Autoritetin rrugor Shqiptar, drejtoria e rajonit Verior, si dhe drejtorin rajonale të shërbimit të peshkimit dhe akuakulturës po të këti qyteti. Grupet e kontrolit në raportet përfundimtare të kontroleve kanë rekomanduar 21 masa disiplinore, prej të cilave 9 janë largime nga puna. Konkretisht, për 5 specialist në zyrën e regjistrimit të pasurive të paluajtshme Shkodër, një përgjegjës sektori dhe një specialist në Aluizni Shkodër. Ashtu si dhe për rastin e bërë publik dje, në ZRPP në Shkodër, në të cilin u ndalua regjistrusi dhe juristja, nga ana e Ministrisë së Drejtësisë dhe Zyrës Qendrore, u vendos shkarkimi i menjëhershëm të të dy personave. Janë kryer kallëzime penale për punonjësit e niveleve të ndryshme, ndër të cilët janë ish drejtori i Spitalit Rajonal Shkodër, i cili dyshohet të ketë kryer veprën penale të shpërdorimit të detyrës me veprime që kanë cënuar garantimin e ushtrimit të veprimtarisë së këtij institucioni në mbrojtje të shëndetit të qytetarëve, si dhe shkelje të rënda në procedurat e evadimit të mbetjeve spitalore, si dhe garantimin e furnizimit me medikamente. Është kryer kallëzim penal për ish drejtorin e Aluiznit Shkodër, 3 ish përgjegjës sektori, 1 përgjegjës sektori aktual, si dhe një specialist po të këtij institucioni, të cilët dyshohen të kenë kryer në bashkëpunim veprën penale të shpërdorimit të detyrës, duke legalizuar objekte në mos respektim të procedurave për rastet e legalizimeve. Nga inspektimet e kryera me grupe ndërinstitucionale, janë evidentuar shkelje dhe abuzime të cilat përmbajnë element të veprave penale të shpërdorimit të detyrës, për të cilat janë kryer kallëzimet penale në organin e prokurorisë së Shkodrës.